Përshëndetje të dashur lexues. Edhe unë desha të ndaj historinë time me ju, e cila po më vran për brenda. E di se ua kam bërë monoton historinë e tradhtisë, por doja që dhe unë të ndaja historinë time. Para do kohësh, shkruajta për tradhtinë e burrit tem me gruan e vëllaut vet. Dhe ju falenderoj të gjithëve për të gjitha këshillat që mi keni dhënë. Pavarësisht gjithçka e vendosa ti mbyll sytë dhe të vazhdoj martesën me të vetmin për hatër të vajzës. Duke me premtuar burri se një gjë e tillë nuk do të ndodhë më, nëse do i përkushtohet vetëm vajzës dhe mua. Po kohët e fundit, jeta më është bërë ferë. Vinë deri në atë pikën që dërzum nga gjithçka, bile edhe nga jeta ime. Çdo gjë ka kufi, ai kufi i ka kaluar. Bile disa herë më është kërcnuar se do të ma marrë të vajzën dhe do të largoj nga unë. Çdo gjë në jetën time është bërë lëmsh. Çdo herë kur jemi bashkë, ai në vend që të kaloj kohë me mua dhe vajzën, merr telefonin dhe shkruan me atë. Kur i flasun diçka keq për të, ose i them merru me mua dhe vajzën, quhet më godet, duke më bërtitur, ti do të më mësosh mua se me këtë të flas. Unë flas me këtë dua dhe ty nuk të intereson fare, më thot. Gjithçka deri më tani kam duruar për vajzën, pasi nuk dua që ti përjetoj trauma që përjetoi një shoqe e imja, duke i thënë që njerëzit ty për ty kishin dashur babaj e nëna nuk do ishin dorë. Shpesh bile dhe bastarde kanë quajtur. Çdo herë më vjen të keq për të, për ku nuk më ka shkuar ndërmend se edhe vajza ime do të mund të quaj një ditë ashtu. Çta ofendonin që të gjetë. Burrit të saj shpesh ja kam spjeguar këtë gjë, po përfundon të biseda duke më quajtur të çmendur, duke më thënë se gruaja e tij nuk bën asnjë gjë të tillë. Dje kur ja pas mesazhe që ka shkruar burri me atë, ja dërgova burrit të saj. Si prova, po vrap më tha, ti nuk mund të trillosh gjëra për gruan time. E dënda aq shumë sa që i beson të tërkohës. Aja asnjëherë nuk i del zot vëllait të vet, po gruas. Bile dhe familjen e vet e ka larguar nga se nuk ja dënë të gruaja. I la të gjithë në rrugë vetëm për gruan e ti. Për këtë gjë, kam biseduar edhe me vjehrin për të kërkuar zgjidhje. Për ato të vetme zgjidhje që më kanë thënë, është të këqyrim të naj hoqë, të cilën unë e kundërshtova më njëherë pasi nuk më pëlqejnë gjërat të tilla të merre me këto gjëra, sepse nuk u besoj këtyre gjërave. E vetmja gjë që dua është rehatia e vajzës sime. Nuk mendoj për asgjë tjetër, por rehatinë këtë mjedis nuk ka. Nuk e di as vetë se si t'ja bëj deri në fond. Shumica nga jo jeni nëna dhe e dini se fëmia nuk mund të braktisat. Nuk e kam braktisur nga se do me gjykoj mua, për kam frikë se do të gjykojt ajo si kurse i ndodhi shoqes time dikur, edhe pse ajo i kishte problemet e njëjta si tonat. E vetë një gjë që më mbon në jetë është vajza ime, pasi me ndaj se çdo gjë ka përfunduar, pasi me tha mos u merr më, se s'dua të të shën, nuk jeti as kusht të më gjykosh jetën time. Nuk e di se si e bëri punata për veti. Ka njëherë dua që ta marr vajzën dhe të iki, për nuk kam as pun, as pasuri. Familja e prindërve të mi nuk kam pasuri të mjaftueshme, po jeta me zërë nuk shkan. Dua e dhënë ta bëj një zgjidhje. Me këtë martesë jemi shkatruar tri jetë. Ti me vajzës dhe jetën e ti. E dua burrin tem ka 15 vite që njemi e 4 vite që jemi martuar. Po që kur ka filluar ajo të mirët me burrin tem nuk kemi qëtësi në shtëpe. Të gjitha gjërat i bërja ajo e cila nuk e dënë të burrin e vetë për e dënë të burrin tem. Pari se të martueshin këta vllaznia, ajo kishte vendosur të martohej me burrin tem. Për burrin em nuk e kishte marrur, andaj ishte martuar me vllahun e tij. Nuk i dija synimet e saja, por ajo kishte menduar se si të jetë gjithmonë afër burrit tem. Se si të na bënte konflikte në familje, të mos lënte rahati asnjëherë. Të gjitha këto ja kallëzova vjehrës dhe ajo më tha se do ta largojmë atë nga shtëpia të mos na vije më. Sa herë që ajo vjen, ne nuk e shërbejmë as për kafe, as për qaj. Besa vetëm e këqyrim me sy të keq dhe ajo vetëm shikon dhe qeshet. Pasi i duket se po bën një gjë të mirë, duke ndarë një familje shumë të lumtur. Ne ishim të lumtur njëherë, por tani më nuk jemi, pasi gjithçka ajo na prishi ne. Kur shkova ti tregoja burrit të saja të gjitha mesazhet e gjërat e tjera, ai njëherë nuk besante. Por më pas, burrit tem në telefon ja gjeta disa foto intime që kishte me gruan e ti, ku aty i shihej dhe fytyra.
Në ato momente, nuk munda të duroja më dhe shkova ja tregova para të gjithë familjes. I thash se këta të dy përna të rathojnë të dëve. Ai nuk beson të njëherë dhe risa i qita të gjitha fotografin në televizion, ku mbeti i shtongur duke shikuar. Dhe tha që nga këj moment, ai do të ndoj nga gruaja e ti. Ata nuk ishin fëmi. Dhe më tha që nëse dëshiran dhe ti të ndosh nga burri jëtë, ne të dy mund të bashkohemi. Gjë që nuk e kisha menduar asnjëherë ne që do ta bëja. Dhe i thash që nuk e bëj një gjë të tillë dhe nuk mund t'ia kthej shpinën burrit tim, siç ma ktheu ai mua. Të gjitha i bëra vetëm për vajzën time. Dashuria për burrin më ka humbur aq shumë sa nuk më besoi asnjëherë që nuk do e doja ashtu. Nuk mund ta shohas me sy, sepse kur më shoh më neverit nga gjërat që më kishte bërë. Çdo herë hidhte dorë mbi mua për shkak të asaj gruaje. Nëse ajo i thonte ç'të cilë e keq me mua, kjo vazhdojnë të ashto, ajo vetëm që ishej. Njëherë erdi të rrinte tek ne e vetme, kur nisha me burrin në shtëpe dhe filloi të fleste fjalë që nuk janë. Thonde se gruaja jote po del me miniqa në përgjera tjera në rrugë që ta shohin njerëzit e tjerë. Ndoshta po mundoj që ti tërheq ata. Gjë të cilën unë nuk e bëj asnjëherë. Dhe burri filloi të më godas para saj të më thotë se ti nuk guxon të më bësh gjëra të fshehta. Edhe pse unë nuk kisha bërë asnjëherë asgjë. Çdo gjë, çdo sekret timin ja pata treguar, por prapa ai nuk ishte i kënaqur. Pasi kunota ime kishte shkuar dhe kishte shkruar te një huç ta bënte për vete. Këto gjëra nuk i kam besuar asnjëherë derisa më ndodhen mua pikërisht në shtëpinë time. U tmerrova kur i ndëgjova të gjitha ato fjalë. Vjera ime më thoshte të kërkonj që shkoja te një huç, por në vend thash të mos shkoja sepse kisha besim në Zot. Dhe e dija se këto gjëra nuk kalojnë me hoxhallar. Nga jo dit, undova dhe unë nga burri dhe mora vajzen. Tanë jam shpërngullur në Tiranë dhe nuk me mendoj me as pak pradhë. Kam gjetur një shtëpi me qera të vogël dhe kam gjetur një punë. Vajzen po e dërgoj në qerdhe dhe po mundohem disi të kalaj jetën me ato para që mundem t'i fitaj. Edhe pse, gjdo her po mendoj se si të kalaj jetën edhe të muarë. Shefi në punën time më ka kërkuar që ne të lidhemi, sepse edhe ai kishte qenë i martuar, por ishte ndarë nga gruaja. Në ato momente, vendosa që edhe unë të filloja një lidhje të re, pasi burrim dhe kunata ishin martuar. Dëgjova nga vjera ime, e cila më donte shumë dhe më respekton të tejmase. Po çfarë më interesante mua se si më respekton ajo kur nuk e kisha burrin për vete. Unë nuk u martova me vjerën time, por u martova me burrin tem dhe mendova që do ta kemi një jetë të lumtur. Pasi kishim aq shumë vite që ishim bashkë, por kjo gjë nuk zgjati shumë. Pasi kunata më mori dashurinë e jetës sime. Nga tani kam filluar që të takohem me shefin tem, me të cilin më ka ofruar një apartament të mos e paguaja fare dhe të jetoja atë. Më thonte që do të më falte përgjithmonë, por nuk e pranova. Vetë vendosa që ta jetoja me vajzën aty, derisa ti shkollaja fëmijën tem dhe të edukoja pa sa më mirë. Mos e kisha problemin edhe qiras për ta paguar. Doli një njeri të më hedhte në dritë. Nga i moment, unë kam filluar që të jem shumë e lumtur me shefin tem edhe pse ende nuk kam bërë një lidhje publike, por po mbajmë vetëm lidhje të fshehtë sa për fillim. A i vjen gjdo natë të rrind me ne, për ju të flaj me mua, sepse asnjëherë nuk kam menduar që të bëj gjëra pa e ditur të tjerat. Nuk kam qenë person i fshehur, por kam qenë person i hapur për të gjithë. Kështu që mendoj që do të vazhdoj lidhjen me shefin tem dhe nuk do të mendoj më asnjëherë për ish burrin tem. Nëse mendoni se kam bërë mirë që jam dorë nga burri, bëjeni video në like.